visitantes de Israel. Then there was Shkatesia UI Zonia Pinton, Shkatesia UI Zoti Ambassador Zoti Garrett, Ambassador Britannica Mother, in the world Creatory Comunas Manovas, then there were Creator to Comuname, then there were Professors the Genesis of the Legionale, then there were the Franishon. Melioni, në fillim të rikujtoj një prej prioriteteve kryesore të Ministrisë dhe Qeverisës Lokale, sigurimi i zhvillimit të qëndrueshëm rajonal, sigurim i kushteve më të mira të gjithë qytetarëve në për komuna dhe në për regionën gjithë Republikën e Maqedonisë. Në këtë prioritet e kemi cekur qysh në fillim, kurse akti i sotëshëm për shënon pikrisht realizimin e këtyre qëllimeve që i kemi pasë. Gjithësisht, sot jemi në regionin Veri-Lindor, ku po promovojmë dy projekte. Njëri projekt në bashkëpunim të ngushtë me partnerët tonë nga UNDP, gjithashtu në bashkëpunim me qendrën rajonale të Manovës, Ministria për Shtetit Lokal, kemi ndërë sot që të shënojmë fillimin e një zyre të ashtu quajtur jetë inkluziv në regionin Veri-Lindor. Në këtë region planohen nga gjithse 192 vendbanime, 188 janë rurale, që do të thotë se bëhet fjalë për një potencial të madh njerëzor, teritorial dhe natyror. Në këtë rast, me joni të falenderoj ambasadën e Britanisë Madhe dhe njëherë duhet të përshëndes realizimin edhe të një projekti tjetër në këtë region të finansuar nga qeveria e Britanisë. I falenderoj pra për ndarjen dërsa implementuesve të projektit për idejnë dhe kurajen e hapjen e bizneseve në mjedise mund tjetë një. Aksioni për bashkët i sektorit publik, atë të biznesit dhe sektorit qytetar në regionin Veri-Lindor në nënkupton për caktim të përbashkët të prioriteteve zhvillimore. Kjo do në të thotë të ndërruar të praneshën në qëllimi kryesor i formimit të këti avjeti inkluziv ka për qëllim avjetëzimin e të gjitha subjekteve të cilët gjindën brenda këti regioni. Në qovë që deri tani prioritetet e komunëve janë caktuar vetëm nga komunët, me këtë projekt të shirojmë, të inkuadrojmë dhe subjektet tjera, qofshin boda ekonomike, qofshin shëqata jo qeveritare, të shirojmë dhe të inkuadrojmë gjithashtu bizneset e vogla dhe të mesme që gjithë bashkarisht të përcaktojmë prioritetet e komunave dhe këti regionë. Gjithashtu të shirojmë që të sigurojmë një qasje të përbashkët të rejt fondeve qofshin nga pushteti qëndror, qofshin nga ndihma e jashtme që janë shumë të shpeshta nga partnerët tanë, qofë bashkimi evropian, ambasadat të ndryshme, organizatat si që shrasit me UNDP-in dhe të tjera. Gjithësisht, me fjallë tjera, në qofë se të rejmë tani një komunë ose një institucion brenda regionit ka pasur disa informacione, ne dëshirojmë që të sigurojmë shkëmbim të informacioneve për mes kësaj zyre. Dëshirojmë të formojmë zyre qëndrore ku të mbledhen gjitha informacionet dhe do t'ju lehtësohet për mes shkëmbimit të informacioneve gjitha subjekte do t'i kenë gjitha informatat. Bizneset dhe vendit mund të marrin informacione në të zyrë gjithashtu dhe investuesit potencial nga jashtë do të kemë mundësin që brej një vendit t'i marrin gjitha informacione që i përket këti region. Ministria Veqeverisës Lokale dhe Këshilli Regionit Planor
tam i po punojnë për përpullimin e programit të ri zhvillimor të regionit Veri-Lidor për 5 vitet e ardhshme. Platforma për aksion regional rural është mënyra më e mirë për përfshirjen e komunave rurale në planifikimin zhvillimor të këtij regioni. Pronësia dhe përgjegjësia lidhur me implementimin e politikës për zhvillimin e barabartë regional lindi nga përfshirja e gjitha subjekteve. Platforma nxit dhe institucionalizon modelin e aksionit të planifikuar gjithë përfshirës, që gjithmonë jep rezultat. Të nderuar, përcaktimi i prioriteteve tuaj është në duart e juaj. Ministria e Kushtetit Lokal, së bashku me gjitha ministrit tjera, së bashku me institucionet dhe organizatat tjera, janë këtu për të ndihmuar realizimin e prioriteteve të cilët ju gati caktoni. E që në esenc paraqet një decentralizim të mirëfillt. Ajo që dua të them është se në periudhën e kaluar në regionet planore nga ana e ministrisë dhe qeverisjes lokale janë shpërndar edhe 470 milion denar, me të cilët janë finansuar 230 projekte. Kurse nga programi i IPA Bashkimin Evropian, janë shpërndar 16 milion euro dhe janë finansuar 150 projekte. Të nderuar prijetar, bashkëpunëtor dhe partner, hartoni projekte me karakter regional, projekte që do të zgjidhin problemet e qytetarëve të këtij regioni. Mjetet për realizimin kërkoni në buxhetin qendror, por edhe nga burime të tjera financiare që i kemi disponibël. Nëse ju keni ndonjë ide, atë mund të realizojmë bashkëpunisht. Ministria për dhe qeverisje lokale njëherë të është partneri juaj në platformën për aksion regional dhe rural. Lëndejtë.